Byrësi frenon Vllaznin duke lënë fundin e ditës dhe i shkaktuar kështu disfatën e parë shkodranëve pas 6 fitores rradha Zenabis në superiore. Pas fitës së luajtur në stadiumin Adush Muçaj, tekniku Meriosa theksoi se Mallakaserohet ishin të dënuar për 3 pikë, ndonse luanin kundër ekipit më në formë të superiores. Sot në bënd të punë 3 pikëshe. Duhet kapim pjesë të lojës ose fazat e lojës të cilat kishte raste që i interpretuam mirë, kishte raste të cilat nuk e interpretuam mirë, sidomos pjesën e parë. Por çfarë themi, do të jemi hipokrit nëse them që me një Vllazni e cila kishte një formë të tillë, u fiton nesh. Por teknikun Edi Martini, Vllaznia doli pa pikë nga kjo transfer delikate pasi të tjerë duke treguar pragmatisëm në raste që u krijuan. Kjo është një ndeshje humbur në 3 pikë lënë. Pavarësisht se nuk e meritorim, kishim shumë raste për shënim. Ballçi na erdhi shumë pak herë në portën tonë, bëni një gjujtje nga larg, një ekzekutim perfekt, bëni gol. Kemi shpërdoruar shumë raste si në pjesë parë, si në pjesë dytë, ishte një ndeshje që e dominuam prej fillimit deri në fund, po futbolli ka gjëra të tilla. Elbasani poshti vorë në shtëpinë e debutuesve me shifra 2-1. Trajneri verdebluve Ivan Gozdenovic shprehet i lumtur që ekipi i tij reagoi pas humbjes ndaj Vllaznis një javë më parë. Mund të them keq për ne për rezultati, sepse ishte rezultati 2-1 për Shkodra, edhe ishim pak mërzit. Por sot me një fitore shumë rëndësishme për ne, prap jemi afër. Domethënë, unë tash shumë herë deri në fundit të kampionatit, deri në maj do shkoj luftë, jam sigur. Në optikën e trajnerit Arjan Bellaj, vora luajti si barabartë kundër Elbasanit, por që u ndushkua nga 2 episodet të cilat vendosën sfidën. Po më vjen gjuna se në shpirtin e lojës japin shpirtin çunat, pasi ëngrëm golin me godit e standarde që s'duhet të hanim. Ishte një gabim rreshtimi, duhet ta shikoj. Pastaj arritëm të ekuilibronim ndeshjen, nuk e lam Elbasanit të shfrytëzonte ato kundërsulmet i ka, tranzicionet i ka, sa është ekipi më i mirë në Shqipëri në tranzicionet e shpejta. Ne i lam topin, luajtën model tjetër duke i pritur dhe nuk i lam duke bërë hapësira. Arritëm të barazonim me golin e Kasallës, po nuk mjafton.